sepse jemi drejt minutave të fundit. Zonja Denaj, pse duhet ja besojnë sërish vlorën socialistëve? Pse duhet ta fitojë sërish Partia Socialiste se kryetarët e bashkisë veti zgjidhni, veti kritikoni pastaj? Kjo s'ka të bëjë me kryetarin e bashkisë vetëm. Unë besoj që të besosh te Partia Socialiste në qarkun e vlorës ka treguar se ka rezultuar e suksesshme për qasjen që qeverisja qendrore Kryeministri Edi Rama ka pasur si për Vlorën dhe për gjithë Shqipërinë. Pra këtu bëhet fjalë për besimin që kjo majorancë është e vetmja forcë progresiste për të zhvilluar ekonominë e Shqipërisë dhe në nivel lokal, pavarësisht nga politikat e ndara. Dhe e dyta, besoj që jemi të vetmi që kur arrim të kritikojmë, arrim të kritikojmë edhe veten tonë, edhe njerëzit që kemi vendosur në kohë. Jo më pas dhe jo duke luftuar në forma Zoti Sharra.